Ani. Hajde shkojmë. Jam bledhe bit. Flora, jam bledha bit. Tash du të bërë me në Bolivje. Bolë shkojku. Ja, super. Mirë, tash funksionën, po besoj, mas kësoj që sa po e tha Alketa, që s'ka është në regull, apo jo, Flor, po na dhe qënë. Dhe sigurisht po ta kalojmë linjën, në mësoj për më tepër për ato që ndodhin pra si aktivitetin e kuatër të javës e albanologjisë. Pa tjetër. Pa tjetër, e thate dhe ju Agron dhe Alketa që nisë java e albanologjisë dhe sigurisht është aktiviteti me rëndësishëm shkencor i Institutit Albanologjik dhe për të diskutuar më shumë të marë informacione se qëfar do të ketë për gjatë kësa jave, këtu prambetës kam Lulzin Lajqin, ushtrus detyri Institutit Albanologjik të Prishtinës. Përshëndetja. Përshëndetja. Atëherë, për ju drejtuam me drejtarë. Dhe pse jeni ushtrues detyre i drejtorit. Sot nisë java e albanologjisë dhe sigurisht kjo konferencë e ka një qëllim dhe rëndësi të veçantë për gjatë këtyre ditëve për derisa do të zhvillohen edhe sesione dhe temat të ndryshme të diskutimit. Po, pa dyshim, si që ta të falënderojmë mas pari që në keni ardhur, na keni vizituar, jemi të nderuar. Ne ju falënderojmë se në vazhdimësi vini çdo vit edhe përcilni këtë aktivitet të rëndësishëm shkencor për ne. Ju thatë që në fillim që aktiviteti java albanologjisë, pa dyshim, është aktiviteti më i rëndësishëm shkencor që mban Instituti Albanologjik. Është vërtet që ne mbajmë aktivitete edhe tjera gjatë vitit, që është sesione shkencore, tryeza, tribuna, mirë po, pa dyshim, kjo është një aktivitet që tashmë i ban 15 këtë vit, është edicioni 15, dhe mund të quajmë edhe si një mini jubile, përshkak se me gjithat në një shtetë e ri 15, jo një tradit. Është i rëndësishëm përshkak se meret me gjitha fushat e albanologjisë, pra me gju, letërsi, folklor, histori dhe etnologji. Temat bosh, dhe më thonë, jonë ato që ne pretendojmë që jonë të rëndësishme, dhe përmes këtyre tema që do të trajtohen gjatë 3 ditëve në vijim, shpresojmë në rezultatet e reja shkencore që do të sjellë edhe ky aktivitet shkencor. Për me tregu si rezultetin dhe është apsa për fillim një plëcim, për shkak se aktivitetet mbahen mirë, po mund të them që ne këtë për vjetër të 15, me krahas aktivitetit, së dhe kem një të nkohet për rrimin e botimet vitit kalumë, si e kem tradit, por të një të nkohet kem paracit dhe botimet e javës albanologjisë për 13 vite. Dhe më thonë, janë 26 vlime, 13 edicione, se cili edicion i ka nga 2 vlime, janë diku 12.000 faqe të botuar dhe janë në duart e lezuzve. Gjatë këtyre 14 vite, 13 vite të botuara, për shkak se viti 14, viti i kalum që e mbajtëm, është në fazën e përgatitjes për shtyp. Janë diku mbi 12.000 faqe dhe gjatë këtyre vite janë kanë marrë pjesë ndashta, janë ndashta po mbi 1.000 studius për këto vite. Dhe kanë dhënë kuptuar rezultatet e tyre. Sigurisht numri i madh i studiuesve përderisa edhe gjatë këtij edicioni janë 92 studiues dhe duam të dim se nga cilat vende do të jenë prezant në këtë konferencë. Po si zakonisht në këtë aktivitet shkencor marrin pjesë trevat kryesisht shqiptarë, Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali, Zi, Lugina e Preshevës. Këtë vit i kemë edhe dy studiuese nga Bullgaria. E kema një studius nga Hungaria, i cili edhe ka konfirmuar do tjetë pjesë e këti aktivitetit. Pra këta janë, dhe më thonë, kryesisht shqiptar, emra me gjithat këmë pas kujdes që me gjithat tjene emra që janë dëshmu në shkejnë dhe risot. Sigurisht, për dërësa ndoshtë edhe në konferencët e tjera për gjatë vitet, sepse thatë puna juaj nuk është vetëm në këtë javën e albanologjisë, mirë për gjatë vitet, që ju e për të hapsirë edhe studiuesve të rinë, ndoshtë atë të përforcohen më shumë, sepse ku më mirë se sa ata të marrin hapat e mirë dhe të sigurt që në të ardhmen të jenë tamam studiues dhe të jenë pjesë sigurisht edhe e kësa jave. Mirë për qëfar e bën këtë edicion? E thatë që edicion e 15 mini jubile. Qëka e bën të veçan këtë edicion? Po e bën për shkak se si një shtetëri, me gjithat jem shtetëri, të kryohet një tradit për 15-ve, nuk është pak, të e pas prasish vitin, për kur jemi shtetë, edhe kontiniteti. Përshkak se ka aktiviteti, ndashta nuk do të përmendit që fillojnë një tradit, mirë po në bazë disa vjetëve e ndërpresin aktivitetin, dhe e tradit ndërprejen. Ne deri këtu, dhe më thonë, këtë vit është edicioni 15, edhe jemi të knasur me qenë se të thashë rezultatet e këtyre aktiviteti jënë të bëtuar adikum në 12.000 faqe. Dhe më thonë, aktiviteti mbahet,
edhe aktiviteti, rëndësia aktivitetit shihet sidomos në botimin e veprave. Për shkak se në këtë aktivitet është kohë e shkurt, kumtesat duhet lexohen relativisht shkurt, edhe shihen rezultatet mirë, po efekti I suksesit I këtij aktiviteti shihet vetëm me botimin. E ne kemi bërë deri sot të votojmë këto 13 edicione me 26 bëllime. Pra këtu e shohim kontinuitetin, botimin e tyre, edhe pretendojmë që ka edhe rezultate me gjithat. Nuk themi, unë nuk them që rezultatet që paraqiten këtu janë kulminante, po me gjithat, mos me qenë dhe modest shumë, jënë me gjithat rezultate që jënë të pranushën kështu, jo vetën të shqiptarët, po jënë kumtesa, vëllimet që citohen edhe jashtë Kosovës. Sot kjo konferencë nisë në orën 10. Po. Dhe thatë që komplet kjo jam dohet në dy sesione, nëse... Nëse nuk e haru basi numër, jo, mirë, po dëshiroj ato temat nga dita e sotme që hapet kjo konferencë, deri me datën 11, çfarë do të ketë si tema, ndoshta më në detaje? Po, gjithsesi, sot do është hapja, dhe me thonë, e jave së Albazis, pjesa e parë është hapje, me thonë, dhe Solemne, ku vinë edhe mësafirët që vinë edhe me përshëndet këtë aktivitet, mesin e njerëzve personave që kanë konfirmu, është edhe Kryeministri I Kosovës, Zoti Albin Kurti, Ministri I Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Nagafsi, Zonja Nagafsi, si dhe Ministri I Kulturës, Ajri Llaçeku. Këtë ditë, pra dita e parë, pasi të kryeta e hapja më themi Solem, ne kemi vetëm një aktivitet, një sesion shkencor, I cili do të ndahet në dy seansa. E kemi degën e gjuhësisë, në të cilën jenë paraqit 21 studius, pra degja gjuhësisë dhe historisë kemi ma shumë se tjertë, ashtu jenë paraqit, jenë 21 studius nga treva, si falem kryesi shqiptare, edhe për më konë ma isa, këtune do t'ju tregoj sa temen bështë, tema bështë e degjes e gjuhësisë është drejshkimi I Shqipës, 60 vjetë pas ortografisë e Prishtines. Jo në emnat shumë të gjusisi që është profesor Emil Lafe, Gjevat Loshi, Berton Sulimani na vjen nga Macedonia, I kema studiusi tonë gjithësësi, po në matë e për isha ndollë të këta që vinë prej, dhe më thonë, treve e shqiptari, Davida Marku, po I kema studiusi tonë të I përfshi me radhë kështu Abdurajma Gjuni, Naim Berisha, Vjosa Osmani, Sedi Gashi, këta tonë, Shpesa Ismaili, Faton Krasnici, Afrdita Abdullahu, këta që I përmend janë punës të institutit. Pra, do t'jenë sakt 21 studius, si do të zhvillojnë aktivitetin vërtet që kanë 22 bile. Jëndam në dy sesione, kanë I pauzë edhe kështu vardoj. Kurse në ditet në vazhdim, I kemë mbrenda dytes dy sesione, edhe 4 seansa. Dhe me thoni kemi mundësin që këtu të mbojnë një degë, një sesion me 2 seansa. Me një pauzë mes, edhe në katin lartë e kemi edhe sesionin e 3 që I bjene e sërqit do të mbojët, me 2 seansa. Për nesër edhe kështu sa për informim, vetë menat e aktivit, po mendoj tema e bështë. Etnologjia ka praktika të reja nesër, dhe me thonë, kulturore, në rituale tradicionale për gjatë periudës e pandemisë COVID-19, si edhe të njëtën ko nesër e ka letërsia drama Shqipe 1925-1990. Këta dikujon nga 15 dhe 16 pjesmarës në këto dy sesione me dy seansa. Kurse drita e tre dhe fundit e kem dy degë, e kem degën e historisë dhe folkloristikës. Folkloristika e ka temën bështë trashëgimia gojore e muzikore në arkiva, tekstet, zërat dhe tingujt e arkivuar, para mundësive të reja teknologjike dhe tema bështë e historisër zëhetaria dhe aktivitetit minerare në Kosovë, refleksione historike. Një histori thashe I kemi 23, kurse në degën e folkloristikës I kemë diku 5-16. Totali I gjithë pjesëmarrësve në këtë aktivitet të konfirmuar është 92 studiues. Nëse bëjmë një krahasim me vitet e kaluara, me edicionet e kaluara, është vërtetur rritja e interesimit të këtyre studiuesve që të jenë pjesë e kësaj jave të albanologjisë? Po gjithsesi ne që është vërteta, çdo herë kemi kërkesa shumë më shumë se sa marrin pjesë. Ne në atë me përgatitjet që I bëjmë dhe në mbledhjet që vendosim e kemi një, do më thonë, një përkufizim, një numër, sa do të përcaktoj numër, sa do të marim pjesë,
orientimisht janë 20 studius në se cilën deg, dhe më thonë në 5 deg shko numri rrëth 100. Kërkesat janë matë më, mirë po mundësi tona nuk janë, dhe më thonë tila që të te kalujem 100, që se e ko është edhe aspekti material financiar që nuk mund të përbalojmë. Kështu, një sfid. Është e vërtetë. Për shkak se me këto kushte modeste, me gjithat na imbulojmë diçka, mirë po shumë pak, po diçka po një fjetje, një mëngjes, edhe për ne me gjithat është një sfid edhe materiali, kështu që. Sa i për këtë rive, ne nuk o që nuk ju japim rosin, po me gjithat mundohemi që në këtë aktivitet shkencor kresisht të marim pjesë studios, të cilët janë të njohë, ka një jemen, për shkak të mendojmë rëndësisë që ka java Albanzis, kurse pjesëmarja aty në vjen në shpejt në disa tribuna shkencore, sesione shkencore, kështu do më thonë. Po, e thash edhe në fillim, do shtë në ato sesione shkencore që organizohen për gjatë vitit, aty ata i përgatit më mirë edhe po, që t'jenë studios të ardhshëm me një studim më të thellë në ato se çfarë kërkon edhe një përgatitje e kompletuar, siç është kjo java e albanologjisë, nëse keni më shtuar edhe diçka për fund rreth këti edicioni? Nuk isha me shtu, dhe me thonë është kjo tradita 5 edicionare, veç ju kësha fa ndëru ju, juve që keni arë, keni marë mundin, tjeni, dhe me thonë, këtë moment të zhvillojmë këtë intervjist. Është obligimi yni, po, që t'jemi obligim, në këto ditë, në këto data të rëndësishme, të institucioneve, më barësirë se ku? Faleminderit, mirë po ne mbajmë aktivitete edhe javën, mirë po nuk do të thotë që vinë shumë media, nuk e di arsyn, po kështu është të vërteta, kështu që jemi me njësë që kini gjithë kohë, vinit nga vizitoni edhe të informoni opinionin e gjërë për rëndësin e kësa javës albanëgjisë. Faleminderit dhe ju shumë për gjitha këto informacione, uroj që për gjatë këtyre ditëve të javës albanëgjisë, ju shkoj gjithë shka mirë dhe në barë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Pra, kështu mësuat më shumë rreth javës e albanologjisë, ku do të jenë rreth 92 studiues dhe sigurisht do diskutuan tema të ndryshme për të cilat edhe i prezantoi ushtruesi detyrës së drejtorit të Institutit Albanologjik Prishtinë Ulzim Lajçi. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë drejt për drejt, ndërsa linjën tani po e kaloj në studio. Faleminderit Flora për këtë intervistë që përcolle sot në Mirëmëngjes i Kosovës.